Të dashur shikues të televizionit Albanian American Vision, ko më parë bordi televizionit solli një vendim që në rubrikat e saj të fusë dhe një nga rubrikat më të rëndësishme të televizionit, rubrikën për rrugën e vlerave të luftës. Jetojmë me një kohë kur vlerat më nuk kanë vlerë, sepse në sipërfaqe dhe në mbizotrim janë antivlerat. Pikërisht për këtë qëllim, bordi solli këtë vendim që të krijojmë një rubrikë të veçantë për rrugën e vlerave të luftës. Në këtë rubrikë ne do të përpiqemi të bëjmë ndriçimin e periudhave të ndryshme të luftës për shërim dhe bashkim kombëtar, duke sjellë para jush veprimtar dhe luftëtar të çështjes kombëtare, ata të cilët e bartën barrën kryesore të kësaj lufte për shërim dhe bashkim kombëtar. Unë do të përqendrohem sidomos në vitet e 70-ta, atëherë kur u vun themelët e një organizimi të ri, një forme të re të organizimit e ligat të luftës për shërim dhe bashkim kombëtar, sidomos me krijimin e grupit revolucionar të Kosovës, grup i cili në opinion njihet si grupi Kadri Osmanit, njëri nga veprimtarët më të shquar të këtij organizimi. Pas rënjes në burg të pjesës dërmuese të udhëheqësisë së këtij grupi, këtë grup do ta drejtoi me shumë sukses një nga veprimtarët më meritor të kësaj periudhe të organizimit ilegal të luftës për shërim dhe bashkim kombëtar, Mehmet Hajrizi. Mehmet Hajrizi e drejtoi këtë organizatë deri në vitin 1982 kur edhe bie në burg. Prandaj ai është edhe njëri më kompetentët për të folur për këtë periudhë të organizimit të këtij grupi dhe të veprimtarisë në përgjithësi ilegale në Kosovë të atyre viteve. Intervista me Mehmetin do të jetë e gjatë, siç do ta shihni. Prandaj do të jemi detyruar që këtë intervistë ta ndajmë në disa pjesë, meqë kjo paraqet edhe interes shumë të rëndësishëm edhe për vetë historiografinë e kohës më së re të Kosovës, duke u përpjekur për ta bërë ndriçimin në holësira të asaj veprimtarie, edhe pse Mehmeti dhe disa të tjerëve që kanë shkruar për këtë periudhë, por kanë ngelë shumë gjëra pa u thënë, shumë gjëra pa u zbërthy, shumë gjëra pa u analizuar. Prandaj me Mehmetin ne do të kemi njëri nga piksunimet kryesore që të përpiqemi të ndriçojmë sa më shumë këtë veprimtari të lavdishme të atyre viteve. Veprimtari e cila do të kulmoj me luftën e lavdishme të ushtrisë shqiptare të Kosovës. Pas transmetimit të kësaj interviste, gjithë intervistën ne do të publikojmë në një libër të veçantë që t'ja bëjmë të mundur që t'a ketë në dorë edhe lexuesi. Pas intervistës me Mehmetin, ne do të vazhdojmë intervista me veprimtarë të tjerë të asaj periudhe, po do të periudhave të mëhershme, të gjithë ata veprimtarë të cilët akoma janë gjallë dhe bartin me vete gjitha ato kujtime aq të vlefshme për historiografinë e Kosovës. Prandaj, para jush do të sillim në vazhdime veprimtarë, luftëtarë të çështës kombëtare, ata të cilët dhanë çdo gjë nga vetja për shlirim dhe bashkim kombëtar. Albanian American Vision, po vazhdojmë me pjesën e radhës të intervistës me advetarin dhe veprimtarin në çështjes kombëtare për shlirim dhe bashkim kombëtar, Mehmet Hajrizi. Mehmet, në tash gjendemi në një situatë shumë të pasigurt për shtetësinë e Kosovës, kur cilës sot pe i kërcënohet një farloj krijimi një mini shteti mërënda për mërëna Kosovës, disa e quen bashkësit, komunar, disa e quen asociacion, ka të tjerë që e quen Sërbska Republika e Kosovës, apo Republika Serbe e Kosovës. Cili është mendimi jëtë këtë, lidhur me këtë? Është
Një fati keq i Kosovës që Serbia ka përcaktuar në politikën e saj afatgjate që ta pengoj Kosovën në zhvillimin e saj. Ta pengosh një shtetë ku ke edhe bashkëdhetar tuajt aty, nuk duket shumë normale kjo, mirë po rënjet ky obstruksion, ky edhe ky intervencionizëm i sotëm i Serbis për të ndërhyrë në teritor, në politik, në ekonomi, në ushtri, në jetën shoqërore, gjithku, domethënë, të ndërhyjë në Kosovë. Kjo është gjë tjetër pos intervencionizëm i një shteti kolonialist që ka pasur dikur në koloni dhe nuk e pranon realitetin e shkputjes se një kolonie prej perandorisë. Dhe këto veprime kanë burimin shumë më të thellë se sa thjesht të një politikë e një qeverie ose e një mandate të një qeverie. Anti-shqiptarizmi në Serbi është edukuar aqë shumë në përbreza, duke filluar prej fëmijëve në shkollë e deri te qarqet shtetërore, akademike e politike, sa për të arritur këtë qëllim, janë angazhuar mendjet akademike të kombit sërb. Dhe urrejtja ndaj shqiptarëve, shovinizmi ndaj tyre, është ngritur në doktrinë. Duke qenë kështu, ajo është futur edhe në kulturë. Dhe nuk është e lehtë që të zhdukësh. Edhe po të dojë qeveria sërbe sot të zhdukë, edhe akademia sërbe të kthehet në të kundër, edhe kisha sërbe të kthehet, që t'i bindë njerëzit, është vështirë sepse e kanë futur në kulturë, në gjak anti-shqiptarizmi. Kjo është fatkeqësi jo vetëm për ne, po dhe për ata. Jo vetëm për Gresë, po dhe për ata vetë. Sepse do të sillet në bikok si një dzancë që nuk do t'i le kur të qetë. Dhe nuk do t'i le as zhvillohen. Nuk ndërtohet shteti, kultura, dija, mbi bazën e urrejtjes. Nuk edukohet mbi bazën e urrejtjes. Askush. Dhe, për fatë keq, edhe më të kuësot, sheh përpjekje për ta penguar Kosovën, të mos antarësohet në organizma ndërkombëtar, të mos njihet nga shtetet të ndryshme pavarësia e saj. Serbia harxhon sot fonde, buxhetit të saj, nga taksat e qytetarëve të saj, të varfër, harxhon para për të shkuar, për të bindur të tjerë që të mos e njohin Republikën e Kosovës. Harxhon para që ta pengoj zhvillimin e Kosovës, e sfiton gjë prej saj, vetëm humbe laje, humbim edhe ne, domethënë. Pastaj, harxhon mjete, harxhon mund, harxhon përdor efektive të kuadrëve të veta për të ndërhyrë në jetën e brendshme, në punët e brendshme të një shteti fqinj, për të penguar zhvillimin, për të manipuluar popullatën serbe këtu, që t'i bëj edhe ata penges të zhvillimit, etjere. Dhe të gjitha këto janë, do t'jenë edhe për një kohë gjatë pengese e Kosovës, dhe ne do të mësohemi që t'ecim për balë këtyre pengesave
edhe ti mposhtim ato. Ti sikur mos të rrezikohej një mini shtet i tillë ose një autonomi brenda përmenda shtetit të Brisht Kosovës, krijimi një bashkësie serbe, të komuneve serbe apo një republikë serbe brenda përmenda Kosovës, ndoshta do të kishim mund. Po sikur tash ne po jemi dëshmitarë se ai do të na krijojë këto ditë. A është ky pazari që po bëhet në Bruxelles? Mbase edhe mund të ketë një farë keq kuptimi me ndërkombëtarët, sepse entitetet të tila, ose kompetencat të tila, qëfare i është dhënë këtu sërbëve, mund tipën në përvendet ndryshme demokratike, por pa pasoja për funksionin e shtetit, për tërsin e ti teritoriale. Sepse është tjetër kulturë, tjetër... Po, nuk di, a janë krejt të vetishëm që në realitetin tonë këtu, qëto lëshim për në qështje të integritetit, të sovranitetit, Serbia do të shfrytëzoj dhe të përdor atë si shkop kundër nesh dhe kundër Kosovës për të mos e lënë që e të zhvillohet. Më bënë ndonjë herë për shtypje, ndonjë ndërkombëtar, sikur nuk e di këtë realitet. Prandaj thotë, po në këtë vend ka kështu edhe nuk jo, ka. Në fakt nuk di që ekziston diçka e tillë diku në Evropë. Nuk ka. Se nuk ka kërkon vende të rezervuara për ndonjë minoritet. Kërko nuk ka, këtu jenë po, edhe blokuës. Po, dhe su i generisë të mëngë, këtu diçka e veçanë, zështë e pa imaginushën për Evropën. Që nuk është kërkon. Mirë po, edhe disa të tjera, që ata i morën si shembuj në vendet ndryshme, ku kanë funksionuar, po nuk janë në gjendje të vlerësojnë, ose nuk duhet vlerësojnë, ose bëhen sigur nuk ndinë, që në realitetin tonë reflektohet ndryshe kjo. Dhe çdo lëshim do të paguhet shtrenjtë. Ne kemi provuar, domethënë, lëshimet sa do të vogla që janë bërë, sa shtrenjtë ne kanë kushtuar dhe sa shumë na pështidhën nëpërkam dhe nuk lënë që të zhvillohesh. Ashtu më tepër që këto lëshimet e fundit janë bërë bukur të mëdha, ajo të vogla, ashtu që pa shmangshmërisht po vjen edhe te krijimi një autonomie të tillë brenda përmendja Kosovës. Tash, qëfar kompetencat do të ketë ajo bashkësi, ajo asociacion komunësh, ende nuk është vendosur dhe nuk mund të them, por në qoftë se veriu i Kosovës bëhet një entitet sërb, me qëfar të kompetencat, sa do të vogla tjena atu, atërë do tjetë kjo më rëziqet më dhe me pasoja edhe për në tarmën. Dhe ne mund t'ju lëm një barë shtes, brezave tonë, fëmive tonë, që ata të meren pastaj me këto, kushëti, ndoshta edhe t'hynë në konflikte për të zgjidhjen e tyre. Nuk është e drejtë, ndodhë kjo, dhe duhet me nduar, jo vetëm për vetën tonë, duhet me nduar edhe për të tjerët që vinë pas nesh, që ne të mëslem asë një vjekës në të cilën mund të kapët sot a nesër Serbia për të dëmtuar Kosovën. Dhe këto shpesher bëhen me mbjeshtri që duhet parë dhe duhet ruajtur. Nuk di cili do tjetë zgjidhja definitive, mund të këtë ditë të rrjet marveshja për asociacionin, por vetë fakti që atje po bëhet një debat i rënd, të regonë në mënë që kërkesat serbe do t'jenë sigurisht të mëdha, dhe nga këto kërkesat mëdha, mjafton të plëcuat vetëm një vogël për t'yne. Se me këtë krijimin e bashkësisë komunave serbe, po lidhët edhe krijimi i një gjykate speciale vetëm për ushtarët e UÇK-s. Në emër të gjoja krimeve kundër njerëzimit dhe gjenocidit që janë bërë nga UÇK-ja gjatë luftës.
në kohën kur këtu jenë bërë 15,000 vrasje, krime, vetëm ato pas luftës, në përfundim të luftës, jenë marë 4,500 burra dhe djemë të ri, kanë marë me veti ushtria serbe, cilë kënë ekzekutu në njërë ma mizore jashtë, nuk u shkërku një gjykatë e tilë, tash po flitës do të kryohet. A është një, a ka në lidhëmëri kjo njëra me tjetërën, kjo bashkësia e komunave serbe, krimi kësoj bashkësia me krimi e gjykatës, a duen që në përmjet gjykatës të të mbullojnë krimin e komunave, ndje, se ma te për po flitë për gjykatën këtë ditë? Mund të mos ndodhë asë njëna, mund ndodhin të dyjetë. Do të thënë, kjo varet prej nesh, varet sigurisht edhe prej tjerëve, por në instancë të fundit, varet prej nesh, qëfar do të lejojmë, ose deri ku, është e vi jone e kuqja, ku do të jemi ndalë, sepse nuk mund të shkohet më tej. Dhe këto vija si kur kufit që i ka shteti, i ka gjithdo shtet, dhe me thonë. Pra ndaj edhe ne do i t'i kishim të studiuar të o mirë. Mos në dështë të njyra ku që këne ju ka zverë dhe nuk e shojnë mirë. Dhe të dim qka lejohet dhe qka nuk lejohet. Sa për këtë gjukatës, kush e din, ndoshta gjatë këtyre kaq viteve të lirisë në Kosovë, dhe sidomos që atyre kaq viteve të pavarësisë e Kosovës, mund të ngrihej në Kosovë një sistem gjyqësor i mirë, efektiv. Dhe me këte, ne do të mund të fare letë pasaj të mbroheshim nga kërkesat ndërkombëtare për formimin e çfarë do gjykatë tjetër. Kemë gjykatat shumë efikase dhe përshirin si përbërojnë, për luftojnë gjithë dhe gjithë të keqe, dhe në qoftë se ka diçka të keqe atje, ne do të luftojmë atje, duke në munges të këti faktori, bindës. Atëre, ne përmetim e të qarmatosur për para kësaj kërkese. Pse? Pse se ke? Pse nuk e ke bërë vetë? Është e kuptueshme, nuk ka luftë në botë që të mos kemë shkelur ligjet e saj ndonjën nga pjesëtarët e ushtrive ndërluftuese. Këtu ndodhi. Dhe në qoftë se ne gjetëm gjatë këtyre 16 vjetëve një rast të tillë, duhet të dënonim vetë, të mos presim që tjertë të kërkojmë që ajo të dënohet. Fundi funet, ashtu si shbënë dhe Republika tjera, si shbërë edhe vetë Serbia, duke ngritur një prokurori, një gjykatë të tjilë për krimi luftë e tjera, të duhet ta bënim edhe ne, edhe në base nuk të të rehi kytel me kash forcë që të bëjë kjo gjykatë. Kuvendi e refuzoi një projekt listilë për krimin e gjykatës speciale. Tash qeveria mundohet që ta kthej edhe një herë në kuvend për ta miratuar. Sa shkelen normat demokratike me kthimin e dhunshëm të një projekt ligji cili nuk ka kaluar në kuvend? Një projekt ligji që nuk kalon në kuvend mund të kthehet përsëri, por mbi bazën e procedurave të përcaktuara, domethënë parlamentare. Dhe atëherë mund të konsideroj që i ka siguruar votat dhe e kalon atë. Edhe të ne ka ndodhur të kalonin, domethënë që ka pas kthime të tilla. Po problemi është që ne shumë veprime punon kur na ndodhin, kur vje puna në aktin final të tyre, ne atëre nisim e reagojmë, atëre kundërshtojmë, atëre e shohim që
ka reperkusione që është i dëmshëm etjere etjere. Në vend që ti paraprish ma heret për të evituar gjdo veprim që ty të dëmtar. Me me të mu pashman këshmërisht, po më vinë edhe pytet lidur me situatin ku gjendemi. Naturisht, në gjithë hapsiren shqiptare, me tekste veçantë shqiptarët në Kosovë, Maqedoni dhe Kosovë Lindore. Si she këto zhvillimet më të tjeshme politike në këto hapsira shqiptare? Se ka ndodhë shumë gjëra këto kohën e fundit. Deri këto, ne kem pasur shumë mangësi. Janë bërë lëshime, janë bërë gabime, janë bërë vonesa që në kanë kushtuar historikisht në të trija këto hapsira që i përmende. Edhe në Shqipëri, Dhe kam përshtypjen që në klasën politike, në leadershipin politik të këtyra hapsirave, nuk janë plotësuar mjaftueshëm nja 3-4 kushte brenda kësaj klase. Një, që përgjësi tila të mos marrë çdo kush. Sepse një autobus po të hypin 30 vetë dhe shohin që shoferi është një axhami që nuk din të drejtoj autobusin, ata vrapojnë dhe ja kapin timonin, ose zbresin gjithë nga autobusi, por nuk rrezikojnë veten. Të drejtohen prej ati që nuk mund të drejtoj në destinacion, as nuk mund të drejtoj si shduhet. Cilat janë ato kushte? Ne kur sheh në jetën e përditshme, praktike, kur pranohet një zyrtar në punë, në cilin dobi këtyre hapsirave, që nga Tirana, Prishtina, Tetova, Preševa, etjere, etjere, kur pranohet në punë një kush, ai do të kaloj një 3-4 faza të përzgjedhjes në për panelet të ndryshme, e do të hynë një intervist, e do të shijet nga të gjitha anët nëse ai njeri është adekuat për punën që po kërkohet. Nuk ka mekanizma të tillë për zgjedhës për politikanët. Aty hynë njerëzit pa konkurs dhe hynë pa... Me bryla. Hynë pa kriteri. Dhe kjo, pastaj, bënd të mundur që të hyjë aty shofer me patent dhe pa patent. Dhe të marrë e të drejtoj një komun, një zyr, një dikaster, një pozit lartë, shtetërore, e tjera, e tjera. Kjo ka lejuar, dhe me thonë, që të mos përfilen të pak të një 3-4 kriterë trepta, bazë, për të hyrë dikush atje. Ne folëm për kriteret për pranimin e një antari në organizatë, cilët i duhesh një 2 vjetë të dalë të bëjë aksione për të pranuar dhe për të jodhën e drejta që të betohet. Po, një ministri, qëfar një bëjë? Qëfar verifikimi një bëjë? A ka guximin? A ka aftësinë? A ka vullnetin që tjetë i përkushtuar 24 orë?
në detyrën e ti. Po i përmend tri, themelore, këto tri. Dhe në qovë se nuk i ka, ku po e qërë njëri? Apo e din që nuk është, nuk po e lypë veni, ate, po kjo po e lypë veni, dhe mos ja jep veni, deri sa të mos e lypë veni i punës. Dhe kjo në përnë pasaj që ne dështojmë në shumë sektorë, në shumë drejtime, në shumë dikastere, edhe si shoqëri. Deri edhe në parti, ato zgjedhjet kur mbahen, dhe më thonë. Të shumë të në rastëve fitojnë më lafazanët për të marrë drejtimin atje, kurse ata njerëz të ndershëm, të sigurt, atë detar, të përkushtuar, të gatshëm edhe për sakrifica nëse duhet, sakrifica nuk është vetëm të vdesësh për atë. Sakrifica është edhe t'ja kushtosh. T'ja kushtosh kohën tënde. Kohën në dhëu, çfarë? T'ja kushtosh edhe një pjesë të gjumit, duke ia dhënë atij për të lexuar një libër në vit. Për të pas pak dije në këtë punë. Për ditë më thur pesë fjali kur dersh përpara atij mirëti, etj. Dhe nuk do të bëj asnjë sakrific, nuk do të lëhet. Ai ka shkuar aty për të marrë atë rrugë dhe për të marrë atë pozitë dhe për të fituar pastaj në rrugë abuzive. Dhe kjo fut jo vetëm në krizë shtetin, duke dëmtuar buxhet e tjera, po fut edhe një kulturë brenda vetë popullit, kulturën e zhvatësit, kulturën e profiterit. Dhe qëfar të bëjmë dash? Do të dëkujmë gjithë brezat që të bëjmë, të bëjt një popull hajnë, të bëjt një popull mashtrus, dhe dëmi është më hanë i shumë hanë shumë dhe i shumë kompleks. Ka shumë dimenzionë. Dhe nuk e imaginuar nga njerë, sa dëmë bëjmë qoftë dhe me një njerit vetëm që e futë në vendin e gabuar. Njeri u gabuar në vendin e praktikën gjithë këtë hapsirë shqiptare, si në Kosovë, më është do një Kosovë dindora, naturisht dhe Shqiprin, po këto tre venda. Është praktikë e njëjtë e zgjedhë e skuadrove? Po ka shumë më lenë këte përshtypje. Sve është që rrush në piqet. Këto të ne, dhe më thonë, del parsore, që ti të rahatosh njeriun tëndë, njeriun e partisë, njeriun e kafes, njeriun e shoqërisë, njeriun e biznesit përbashkët, etjerë, dhe ju të rahatosh Kosovën. Dhe kjo kulturë është e këthime mbrapsht, dhe më thonë, karshi interesit që ka vende, që ka Kosovë. Me një fjallë, qëfar perspektive shë ti për këto tri hapsira? Unë më dojë që dëmën e madhë, ja kemi bërë vetë na, popullit e këtyre të botës shqiptare, vetë njerësit që jam aktor në jetën politike. Unë nuk po flasë, të më thonë, tash me shembuj e me emë. Po, jo, qartë. Por, po të hysh... Të janë të lidhura njëra me tjetën, se i kemi edhe, ne i kishim një ushtri, cilën ne, një farmyre vete shëformun, ta shkan kaluar që 16 vite pas luftës dhe ne akoma nuk e kem një ushtri. Pse s'farritit kjo i krijim? Oshtë pasoj e kësoj që ka e thalë të rritash në këtë pytin e më përpashme? Këtu... Kur atesare përgatiti pakon e ti famoze për Kosovën, ka pas disa provizione që është dashur kategorikisht të refuzohet. Edhe si kur të shtyhe i status i Kosovës, edhe për një vjetë, edhe për dy vjetë, edhe për 5 vjetë, të mos pranohen. Sepse ato në kushtet tona këtu e blokojnë funksionimin e shtetit. Atisari mund t'i ketë marë këtu, si shtash më përpara, si shembuj nga vendet e tjera, duke përfshirë edhe vendin e ti, dhe ku kanë funksionuar. Kurse
këtu të ne nuk funksionon. Serbia nuk ka ndonjë interes që Kosova të ketë një ushtri. Dihen arsyet, nuk kem pse të elaborojmë këto. Atëherë, Serbia ka fut në dorë klasën politike të serbe sot, me të cilën, si të instrumentalizuar që e ka, manipulon si të dojë. Në dojë, në përmjet saj, ajo mund të pëngoj formimin e ushtrisë, sepse kërkohen 2/3. 2/3 e përfaqësuesve minoritarë. Mehmet, na po jemi dëshmitar të rehabilitimit të hapër e publik të gjithë nomenklaturës politike titiste përmes së cilës Serbia ka mbajtur Kosovën hiç më pak se 50 vite. Në nëmbretën e ishë u Savis. Edhe u të bashkë me tamë kësot rehabilitohen duke u dhënë edhe hapsirë mediatik, publik, si që është dhe televizioni i Kosovës RTK-ja. Në anën tjetër mund të them edhe lirisht se në gjithë sistemi politik, në gjitha porët e jetës politike, dalë nga dalë po sigurt, po instalohen edhe po gjenë vende pikërisht të strukturat vjetra politike. Sa është rrezikshme për një pavarësi të tillë, edhe kjo ashtu e brisht e Kosovës, një strukturë e tillë politike? Tash në vendet e ishkombit, socialist, gjithkun kanë ndodhë një hopje e dosjeve dhe kanë bërë edhe ligje lustracioni ose edhe të verifikimit të bagajit të socialit. Në Kosovë kjo nuk ka ndohë. Në të vende ishë socialiste, kjo është bërë për arsye që të identifikohen njerëz e regjimit. Po, ma pashpashëm. Regjimit ma pashëm, që nuk ka qenë... Ilustracionit, asë që uta e po. Që nuk ka qenë demokratik. Ka qenë socialist. Ka qenë totalitarist. E tje. Dhe duhet t'i identifikojnë ato dhe të mos lënë hapësirë që t'hynë në organet drejtuese të shtetit të ri sot demokratik. Në rastin tonë, nuk kemë të bëjmë me njerëz të një regjimi jo demokratik, po kemë të bëjmë me njerëz në shërbim të një regjimi pushtues. Dhe më thonë, kemë të bëjmë me kolaboracionist. Kjo shprehje e përdorur dikur më dy, Skandinavi, vjen deri në ditët tona për të dalluar kolaboracionistët. Prej këtu rrjedh nevoja që ne si këmbë, si që thash në takimin që patëm bashkë në Zvicër me bashkëtarët atje, të dalim para pasqyrës edhe të shikomi në sy vetë vetë. Për të dalluar shtresën e njerëzve të rrezikshëm të Kosovës së re. Cilë janë ata? Janë ata, të gjithë ata, sa do qofshin ata, që i kanë dalë në pritë, i kanë zënë shtigjet lirisë e Kosovës dhe kanë shtëmë në te. Qëfar të bëjmë me ta? Asgjë. Nuk ka nevojë as të arrestojmë, si që arrestonim, as t'i vrasim, si që vrisnin, as t'i lëmë pa bukë,
Sicilienin, popullin e vet, po vetëm të apamundësojmë që sikur dikur që kanë drejtuar shtrembër të marrin përsëri timon edhe të qojnë në mënerë. Autobusin të me që e përmena. Ta qojnë, ta qojnë në mënerë. Nuk duhi lejuar kjo. Në metë, unë të kisha pitur edhe për kurbeqaret tonë që në gjitha ndetë të shpërndarën e për në gjitha vendet e rruzëve toksor. Kur Kosova kishte nevoj për ta, në kurbeqaret ishin kra edhe një shtyllë të thush kryesore e mbijetesis në ato vite. Ata erdhen edhe masovikisht ju përgjigjen thirrjes për të luftuar kundër pushtuesit, të gatshëm për të humbur jetën e tyre, përveç asoj që edhe materialisht e ndihmuan. Sa ta merr mendja po kujdeset pushteti i tashëm për këtë pjesë të popullit tonë? Edhe na e dim që ata nuk janë pak, se llogaritë gjysma popullsisë e kemi jashtë Kosovës. Më shumë. Më shumë. Mergata shqiptare do të thosha është gjaku i degdisur shqiptar anë kënd botës. Dhe është për vaj ky fakt. Është i dhëmshëm ky fakt. Por historia jonë ka qenë e tillë dhe ajo ka qenë njërë ndaj nesh, prandaj shqiptarët e kanë përjetuar edhe këte gjëmë të rëmë. Ona e mirë e kësaj është që shumica dërmuese e atyre shqiptarëve që u detyruan t'ja kthejnë shpinën atëve vetë, familjes vetë, nuk e humbën identitetin, nuk e humbën emrin, rrujtën kulturën, rrujtën gjuhën dhe rrujtën lidhjet me dhemën e vetë. Nuk i zben ndjenjat e tyre adletare, bile, edhe ma shumë i forcuan ato. Ata nga largë e ndjenjë edhe më shumë dashurin për atë dhevën sa kur ishin brenda. Dhe këte e kemi parë, jo një herë, po shumë herë. Ata kanë ndihmuar familjet, kanë ndihmuar rrethin shoqëror, kanë ndihmuar lëvizjen këngëtare, kanë marë pjesë edhe vetë në atë televizje. Shumë veprimtarë tantë, mërgjimtarë, nuk kanë mund të kthehen të shkojnë familjet e tyre, sepse kishte rënë në sy veprimtaria e tyre adhletare jashtë dhe rrezikoheshin që të arrestoheshin, po të ktheheshin. Ata kanë mbledhur fonde. Ata më në fund kanë shpërndar nga mjetet e kursyera, duke ngrënë vetë bukën në dorë dhe duke dhuruar shpeshere mjete me arsye e pas një arsye njerëzve të ndershëm e njerëzve matrapaz duke dalë, duke shëtitur atje se promovuar vetë vetën për të mbledhur para në gjepat e vetë dhe për të mbledhur dhurata e për të kthyer të ngarkuar pastaj me gjithë farmjete që asnjë prej tyre vetë bashkëtarët nuk i ka. Ata ju kanë përgjigjë çdo veprimi televizijës kombëtare, jenë organizuar jashtë, kanë bërë demonstrata, kanë bërë thirrje atje, kanë buqitur qytetet, anë e kandë botës, kryeqytetet, selitë e Kombeve të Bashkuara, para të cilave jenë mbledhur 10.000 shqiptarë, duke mbrohëritur, duke u solidarizuar me të drejtën e bashkëtarëve të vetë që po luftonin e po demonstronin në Kosovë.
ata e kanë bërë të njohur çështën e Kosovës në plan ndërkombëtar. Ata kanë gjetur edhe miq nga kombe të tjera dhe i kanë bërë mbështetës të çështjes së Kosovës. Ata mba në fund ju kanë përgjigjur edhe thirrjes për të rrok armët dhe për të ardhur në Kosovë e për të rënë dëshmor këtu në këtë tokë të cilën as shumë e deshtë. Ky është kontributi i mërgatës son dhe nuk është një kontribut i kohërëve të lashta. Është i freskët, është i para pak vitesh dhe është i njohur, është i ditur nga të gjithë. Çfarë po bëhet për ta? Diçka është bërë, pak është bërë. Edhe këto ditë, Ministria e Diasporës thonë që përgjysmoi taksat e mergëntarëve që duhet paguanin kur duhet paguajnë, se vazhdojnë paguajnë kur vinë në Kosovë, në atë dheun e tyne, për cilin kanë luftuar dhe kanë kontribuar aq shumë. Dhe paguajnë e zdin kujt. Zdin pse i paguajnë? Sepse ata kanë siguracionin jashtë. Vetura është e siguruar. Njerëzit janë siguruar ndërsa merren sa një jetë të drejtë. Përgjysmuar. Mirë që është përgjysmuar. Po ajo do të hequr. Ajo do të hequr fare. Sa dosh me ekstukur. Ne vetëm kaç. Atyre ne duhet t'i presim në mënyrë dinjitoze. Si njerëz dinjitoz të vendet vetë. Ne atyre duhet t'i ndihmojmë. Duhem që ata të investojnë këtu. Duhet të ndërtuhen politika, të hartohen politika sociale, lehtësuese për investitorët nga mërgjimtarë. Ajnë që ose vjen edhe investojnë këtu. Ne s'kem qëfar kërkojnë për ti, hajë duhet kërkoj për nesh. Ne s'kem qëka kërkojnë për ti, asë gjësë duhet kërkojnë për ti. A do në të investosh, po, urdhëro, investo, dhe ne jem gati të ndihmojmë për këto investime. Do në të sjellësh mjete, makina, për të prodhuar këto. Sili edhe puno, se e dim që ti nuk të sjellësh punëtor nga Zvicra, nga Gjermania, po do të angazhosh këto. Ne kemë këto punësor dikush, po. Dhe shumë më mirë është që parat që i falë sot në formë remitantëve që dërgohen njerëzve për përndajnë për kafene me pi kafe të rritë. Ose edhe për të hongër bukën e gojes, pjesat dërmunse e atyre mjetëve shkojnë kështu në shpenzimet për ditëshme të jetës, në shportën e ditës, po nuk investohet asë gjë. Kurse po të investoj, ti si bërën punën, dhe ajë pastaj me punën e ti, do të bëjë eksistencen. Kinezët të tonë, mos i falë dikuj peshkën, po mësoje që të zë peshkën. Dhe këtu, në që se ti si bërën punën, nuk e nevojë t'i falësh mamë. Se mjetë, e kryon e vetë të armën, po. Remitantës atina. Nuk janë të mjaftushme këto, pastaj e cila nuk kërkon disa cilësi themelore nga udhëheqësit shtetëror. Dhe këto janë: guximi, trimëria. Nuk kërkohet vetëm nga gjeneralet guxim e trimëri në luftë, kërkohet edhe nga leadershipi në paqe. Duhet të kesh guxim. Në qoftë se politika niset me frikë, gjithmonë mbaron me marrëzi, thot një fjalë. Dhe nuk mund të kesh kur ti politikë fitimtare me frikacak. Dhe, duhet të kesh gjithmonë, në të gjitha fazat, edhe në luftë, edhe në paqe, në të gjitha kushtet, njerëz drejtues të ditur, të shkallët. Ata t'jenë pregaditur për një ndërmarrje aq të madhe
Ne mund të jemi në biznesi privat dhe dështojmë dhe bota nuk përmbysim. Nuk përmbysim. As kombi vetë nuk vdes. Po, në qoftë se dështon shtetit cilin ti më rënduar, atëre ti përmbysi fatin e një kombi të tërë. Dhe kjo nuk e jonë. Prandaj duhet të dish. A din as din. Në qoftë se din hyn, në qoftë se s'din, mos hyn se merë qafë. Mos hyn se merë të tjere. Duhet dish. Dhe, e treta, si në luftë, si në pashë, si në gjithdo kohë, dhe me thonë, ti duhet të punosh, të veprash, të angazhohesh, të përkushtohesh. Me këtër qenjë të... Përkushtimi, përkushtimi. Dhe të hysh në veprimet tila, ku ke ndorë fatin e një populli. Le ta them, pa ironi, personalisht për vetën tonë të jeni njëri që si ke siguru shumë fat vetës tonë, sepse ti do të sakrifikosh në vetët tonë. Në mos jetën, do të sakrifikosh shëndetin, do të sakrifikosh familjen, do të sakrifikosh mirëqenjen tonë, do të sakrifikosh pushimin, do të sakrifikosh argëtimin, do të sakrifikosh e tjera tjera, sepse ti do të jesh në zyre, sot në zyre në Kosovë, zyrtari Mirfill, nuk duhet të jetë 8 orë. 18 orë ai duhet të jetë. Në qoftë se do të punoj, nuk duhet të ketë orar për të. Ai duhet të punoj 18 orë që ti dalë mban të tyra të shumëta. Sepse në qoftë se tjetë punojnë 8, ti duhet për 18. Se në qoftë se tjetëri punën bën një hap, ti duhet për 2, që ne të zëmë hapin, se do të metimi jo fundi Evropës, po fundi botës do të metimi kështu, dhe nuk meritojmë që të metimi kështu. Se jemi një popull vital, kem energji, kem fuqi, kem potencial, dhe ne mund t'i zonë popullit evropian, mund t'i zonë për një 20, 30, 50 vjetë, ne atje mund t'jemi të mund në nivelin e tyre. Ne në Evropë do t'hym ma erët, sigurisht, po nuk do t'jemi në nivelin evropian zhvillimit, po mund t'i zonë me kapacitetet që ne kemi, vetëm se duhet dim t'i shfrytëzojmë, të shfrytëzojmë gjithë këtë energji, gjithë të potencial që kanë shqiptarët sot në Balkan. Është një potencial si kur ato rufet në qilë, të cilat po arritë t'i kapësh, dhe t'i kthesh në energji, s'ke nevoj për e të... Nuk ke nevoj për. Mehmet, po vinë të kë krimtaria jote, ose shkrimet e tua, ti sa po ke promovuar librin dokumentar nga grupi revolucionar deri tek fronti, apo tezat e frontit për Republikën e Kosovës? Çfarë mund të gjenë lexuesit të ky libër? Mosta përshtirë shkurt kështu që të njoftohen çka ka përmbajtja e këtij libri. Në një libër tjetër para ti, historia e një organizate politike dhe demonstrate e vitit 81, është paraqitur vendaria e kësaj organizate. Mirë po, nuk janë paraqitur fondi i dokumenteve dhe materialeve që ka pas kjo organizat. Dhe ka pas shumë. Ka pos ma shumë se gjdo organizat në Lëvizjen Kombëtare deri atëherë, sigurisht. Ato materiale rrinin të mbyllura, në për arkiva, në për edhe arkiva privat, në për sirtare, tjera, tjera, dhe bashkë me Ganis Yule në duk që është e nevojshme që ato të shohin dritën. Diku si me shaka e thash, në kohën kur autorët atyre shkrimeve kishin dal nga burgjet, materialet përmbashin ende në burg, në ersiren e sirtarëve. Dhe duhet t'i nxirrnim drejt. U mblodhën ato materiale dhe u ndonë në 10 kapituj dhe doli një liber voluminoz me 700 e sa faqe dhe u botuan, u bëni punë mirë dhe aty do të gjenë materialet e organizatës, duke filluar prej materialeve programore, statutare, pastaj trakteve, pastaj artikujve politik, ekonomik, shoqëror, historik, letrar, do të gjenë letra, do të gjenë thirrje, do të gjenë komunikata, do të gjenë trakte, do të gjenë punime artistike, grafika, ndryshme e tjera e tjera. Mund jetë një si galeri ku njeri u sheh
historin e një organizate politike. Ta quaj arkiva e një organizate politike. Ashtu. E organizatës më të madhe që ka pas pas luftës së dytë botërore. Organizatë që ka pas shtrirjen më të gjerë deri atëherë. Deri atëherë. Organizatë e cila piksunimin e kishte bashkimin kombëtar. Taktikë dhe strategji të saj. Po tash me çka po merresh aktualisht? Nëse pyes në shikues, çka po bën tash me Metalizi? Tash ti siç po mshirin, domethënë, kam një mosh relativisht të shtyr dhe jam në pension. Nuk në pension të pleqërisë? Në pension të pleqërisë, sikur çdo pensionist tjetër i Kosovës. Nuk jam i angazhuar askë, të drejtën s'këm bërë asë përpjekje që të angazhuar, sepse konsideroj që, si shtash më vërë para, puna duhet të kërkoj njeri unë, jo njeri u punën, dhe punoj në ndonjë korrigjim, ndonjë punimi tim të kaluarën, ndonjë shkrimi, ndonjë nga librat, ose edhe të shkrimeve të tjerëve. Para se dalish në pension, ti ke punuar në Kuvendin e Republikës Kosovës. Po. Ke qenë mosgaboj shefi kabinetit të kryetarit të kryetarit të kuvendit, po edhe këshilltari i lartë. Po, sepse unë që nga marimi i luftës, me të mbaruar lufta, dhe me thonë, dhe o shpërnda qeveria Lëbëdyja dhe qeveria përkosh, no? Unë faktikisht kam dal nga jeta politike, të thëmë drejten nga pak edhe i zhgënjur me atë shtyrje bryllësh që bëhej brenda partive, brenda subjekteve ndryshme, dhe që nga marim i luftës nuk i përkas asë një partije politike. Ti ke qenë pjesë e qeverisë përkoshme, ku ke pasur një ministri. Kam qenë zëvendës kryeministri. Zëvendës kryeministri. Pastaj, ke qenë edhe në kuvend. Një ku ke qenë në Moska Bovsha, ke qenë edhe sekretar permanent që i quëshim i përhershëm në kryeministri. Para kësaj, kam udhëhequr rindërtimin e Kosovës pas lufte, po? Në bashkëpunim, bashkëkryesim të një departamenti të rindërtimit me një ndërkombëtar, me një atrivit e rresht, dhe e kom ndje vetën shumë mirë, dhe më thonë, në atë periudhë që po punoja në rindërtimin e, po, e Kosovës, dhe duke puna qartë, dhe më nga aeroplani, si e të në fjallë, sepse duke shenë kulmet me tjegullat të reja, të kuqe. Postoj, pas paralelisht me këte, kam qenë edhe në këshillin tranzituar të Kosovës, një organ përfaqësues i Kosovës që ishte bërë me njerë mas lufte. Dhe prej këtu, kur pushoj se vepruari rindërtimi, kam kaluar në qeverisë sekretari përhershëm. Dhe postoj, këtë drejtorin për integrime evropiane. Fillim për është formuar. Unë nuk pëmuj me kalu një sekvencë shkurt të periudës kërë këtë qenë sekretar i përhershëm në kryeministri. Ndrohet një kryeministr dhe vjen një kryeministr tjetër i cili veprimin e parë që e bën e kryeministri pushon nga punën me Metalizë. Sa je goditur shpirtërisht largimi nga pa përmend emra, nga një ish shok i burgut, apo nga një ish i burgosur politik? Personalisht, nuk kam përjetuar këte si një dëm personal, sepse pas kësh vendos qeveria e re, që përbëhen nga partit e tjera tash, pas kësh vendos që të gjithë sekretarët të ndroheshin.
Dhe ashtu vepruan. Mirë, po sekretari i përheshëm nuk ndrohet, ndrohen sekretarët tjerë, po ndrohet sekretari i përheshëm është. Ata kishin vendosur. Përheshëm se aparati shtetëror do të funksionojë. Ata kishin vendosur edhe ashtu e bën dhe ishte dëm sepse Bashkia Ndërkombëtare kishte investuar shumë në profesionalizimin dhe në mbrojtjen e këtyre njerëzve për të qenë si menaxher të nivelit të duhur që kërkonte e Kosovë dhe duke i pushuar gjithë për njerëz. Kjo e dëmton të vetë Kosovën sepse do të vishin njerëz të paprekaditur më njëherë për të cementuar. Ata dhe kështu ndodhi. Se ndrohen qeverit, por nuk ndrohet administrata shtetërore se bie shteti. Në anën tjetër, për neve që se ne ti ndoshta nuk e ke ndjesë sa kemi ndjenë ne me disa shok, se në vendin e Mehmet Hajrizit na vjen hiç askush tjetër pos si këshilltar politik i kryeministit Azem Vllahi. Këshilltarët politik kryeministri i zgjedh vetë. Pikërisht. Dhe i zgjedh pa konkurs. Me preferencat e tij, me besimin që ka në integritetin e tij moral, politik, profesional e të tjera. Dhe kryeministri i atëshëm e zgjodhi atë dhe e mori, domethënë është punë e tij. E mori një ish i Burgosur që është dënuar për vitin për demonstratat e vitit 1981. E mori e nxori një shok burgu ta quaj, i pikërisht për ato demonstrata, edhe e mori si këshilltar pastaj njëri nga ata që më shumë ti kontribuoi në shtypjen, në Burgosin, në torturimin dhe dënimin e rinisë Kosovës. E drejtë e ti. Mi, na imi mësuar me të shohim veprat madhore që i kënë zirë ne, si të shohim edhe në ekran. A je duke shuar tani që me cilat ne mund të presim të kemi ndorë diçka në vepër kapitale dhe në të ardhmen? A kanë metur akoma gjëra pa i botuar që i ke? Kam pa botuar, diçka kam zirë në faqen time, dhe me thëmë, diçka kam pa botuar. Mund ndoshta të sistemoj ato, kush e di, mund edhe të shkruaj diçka, kjo varet edhe nga shëndeti, nga... Poezia shkruan me meti? Jo, kam provuar... Apo ma herët ke shkruaj? Kam provuar ndo njëherë në njën time të shkruaj, dhe s'kam shkuar ma shumë se në tri vargje, po nuk ka shkuar poezia. Kam provuar diçka pak edhe në prozë, po pak, ndoshta aty do të mund bëja më shumë, sikur të kisha kohë ti përkushtuosha prozës, do të mund shkruaja. Por nuk kam pasur kohë, s'kam pasur kur më si. Tash si pensionist, besoj që ki kohë mjaft? Nuk esen. Po, muzat e ikun nga plesht. Në fund fare kam edhe një kërkes. Mesazhi, apo çfarë mesazhi ke për shikuesit tonë? Çfarë mesazhi do të jepi shikuesit tonë, të gjithë shqiptarëve, sidomos edhe asaj në diasporë që është shpërndar gjithandej. Për mergatën, të cilën e shmoj shumë për vujtët e saj, për kushtimin e saj, për rujtjen në kushte jo gjithkon të favorshme të identitetit të tyre, do të kisha tri përësi. E para, të mos shkëpusin lidhjet me atë vejën e vetë. Në qovë se dikur, kur beti i ka humbur njerëzit, për të mos i parë më kur, as familje, asaj familje. Të ashtë i janë kushtet, bota, rrugë të botës janë shkurtuar shumë. Janë kushtet që të mahën lidhjet shumë më mirë, me atë dhevën, me familjen, dhe këtë lidhje duhet mbajtur. E dyta, të shkollojnë fëmijët e vetë. Duhet ne ta kuptojnë më që ka kaluar koha kur kurbeçari, si kur vetë, edhe fëmija i ti, edhe nipi,
s'ka qenë tjetër veç një hamal rrugëve të botës për të bajtur barra e për të siguruar kafshatën e bukës. Të bëhet zemra mal kur sheh mergimtarët duke shkolluar brezat e ri, duke shkolluar fëmijët e tyre në universitetet më prestigjioze të botës. Duke dalë prej atyre universitetet shqiptar, profesionist të mbaruar, njerëz me kulturë, njerëz me dije, të cilët integruhen në jetën politike, në jetën shoqërore dhe në jetën ekonomike të vendit ku jetojnë, ose edhe duke u kthyer në Kosovë për t'i kontribuar vendit vetë me potencialin intelektual që ka me vete. Kosova ende nuk i ka siguruar kushtet që të tërheqë këtë potencial mbrenda, por duhet punuar në këtë drejtim që ato mendje të ndritura që sot shërbejnë në për botë të kthehen dhe të ndihmojnë vendit vetë dhe të shpërblehen meritushëm, natyrisht, që ne të shfrytëzojmë atë dije që të mund të përparojmë, të emancipohemi më shpejt se që kemë ritmet e sotme. Dhe së treti, që kursimet e tyre, kapitalin e mbledhur, gjatë me mund, e me djerës, e me gjatë, gjatë viteve të qëndrimit në Kurbet, ta investojnë në vendin e vetë. Unë kam shpresë dhe besim, dhe jam i bindur që Kosova do të lehtësoj kushtet e investimeve të huja në përgjithësi dhe të investimeve të bashkëdhëtarëve tanë në mërgim në veçanti. Ata duhet të vinë të shfrytëzojnë këtë shansë të mirë si në Kosovë, si në Shqipëri, si në vise tjera shqiptare, të investojnë atje dhe të sigurojnë punë bashkëdhëtarëve, por të sigurojnë edhe fitime për veten e tyre. Duhet të përmbyllim një ditë këtë kapitull të ndihmave, falas që dërgohen nga jashtë të të tjerët për cilat falem ma përpara. Kurse një mesaj i përgjithshëm të është mund të bësh për çdo ditë mesaje të ndryshme dhe njerëzit në prag të vdekjes lën një mesaj, një amanet popullit vetë, po me që unë jam largë, dhe më thonë asoj dite dhe do të kemë ku, që të bëjmë edhe mesajet tila, po sot për sot, do të thosha që ne shqiptarët duhet të ndjejmë vetën jo më si një popull i vogël, i përsekutuar, i ndjekur, i shqelmuar, si top kambe, herën një qoshe një tjetër, i vendosur dikon skajeve të shteteve të ndryshmet këti rajoni, por si një kamb ndër më të fuqishmit në rajon. Dhe duke undjerë kështu, ne nuk do të sillemi me ndjenjë injoruese, me ndjenjë përulëse, me ndjenjë poshtruese, ndaj vetvetes dhe ndaj të tjerëve, por me përgjegjësinë e përfaqësuesit të fuqisë që kemi, me dinjitetin e një kombi të madh, me krenarin e vlerave që përfaqësojmë, me historinë
e pastër që kemi, që mund të rrim ballhopur para cilit do kam, para kujt do qof, para vetë historisë, sepse ne kem të kaluar të pastër. Ne nuk i kemi rënë kërkuj në qof, por kur s'jemi pajtuar që të tjerët në bëjnë në qof. Dhe është mjaftueshme kjo, që ne ju kemi siguruar fëmijëve tonë që ata të rrinë ballhopur dhe të mos turprohen për veprimet e parazve të tyre. Dhe si porosi, kjo qojmë atë në brezave që të arruin këte krenari të paprekur, të arruin të pastërti, të pacenuar dhe të mbajnë këte integritet të lartë, moral e të virtyteve si një pasuri që do të nësiguroj një vend nderi në bashkësin e popive dhe kombëve të lira në botë. Mehmet, të falenderoj nga zemra për kohën që ndave për këtë intervistë, edhe pse shumë e gjatë. Ty të uroj shëndet, mbarësi edhe me shpresën se intervistën e ardhshme të ndajapish në Shqipërinë e Bashkuar, në kryeqytetin e Shqipërisë së Bashkuar. Faleminderit shumë. Shikues të dashur, kjo ishte një intervistë pak e gjatë me njërën nga figurat më të rëndësishme të organizimit të luftës për shqyrtim dhe bashkim kombëtar, Mehmet Hajrisi. Ju falenderit për shikim të vëmendshëm dhe miru pafshim.